Fenomeni Shkodran. Luiz Eli ka emocionuar gjithë ndjekësit me postimin e tij më të fundit ku shfaqet i veshur me kostumin tradicional shqiptar dhe ka shoqëruar këtë paraqitje me një mesazh shumë të ndjerë ku thotë se zemra e shqiptarit nuk ka nevojë për mikrofon. Ai shton se edhe pse me këto rroba nuk është në modë, ndjehet në identitet sepse përfaqëson veten, të parët e tij dhe të gjithë shqiptarët që kur nuk e harrojnë prej nga vijnë. Luizi shprehet me krenari se është pasardhës burrash dhe se identiteti i tij është një trashëgimi që nuk do ta mohoj kurrë. Në fund të tekstit ai bën një shaka duke thënë se nëse Çiftelia do të kishte Instagram, me siguri do ta kishte bërë tag në postimin e saj. Ky postim ka rrëmbyer menjëherë vëmendjen e ndjekësve të tij, të cilët kanë shpërthyer me komente plot emocione dhe krenari për paraqitjen autentike të fenomenit Shkodran. Me këtë paraqitje Luizi jo vetëm që ka përcjell një ndjenjë të fortë identiteti dhe përkatësie, por edhe ka përkujtuar rëndësinë e ruajtjes së traditave shqiptare në çdo kohë. Të gjithë mbështetësit dhe dashamirësit e tij kanë vërshuar me komente duke e lavdëruar për këtë gest të thjeshtë por shumë domethënës që përçon një mesazh të madh për të gjithë shqiptarët kudo që janë. Luizi edhe një herë ka treguar se di të emocionojë jo vetëm me muzikën e tij, por edhe me gjestin dhe fjalën e tij që gjithmonë shkon drejt në zemër të njerëzve. Ky është edhe një mesazh që ai përcjell brezit të ri, për të mos harruar kurrë rrënjët dhe origjinën nga vijnë dhe për të qenë krenar për kulturën, veshjet, këngët dhe traditat shqiptare që na bëjnë të jemi të veçantë në çdo cep të botës. Me këtë postim, Luizi nuk ka dhuruar thjesht një imazh artistik, por ka lënë një shenjë të thellë emocionale që do të mbetet gjatë në memorien e ndjekësve të tij, të cilët e kanë pritur këtë paraqitje me dashuri dhe duartrokitje të pafundme.